Jam para jush. Ditën e sotme ish kryeministri i vendit Ali Berisha ndodhej në Durrës, ku ndër të tjera ka zhvilluar edhe një konferencë shtypi me gazetarët. I pyetur nga Adrianet mbi këtë fushat zgjedhore, e cila rikthen në vëmendje Aleancën e Partisë Demokratike me Lëvizjen Socialiste për Integrim në zgjedhjet vendore të 2011-s, lideri historik i demokratëve u ndal gjatë në secilin kandidat në garë, duke vlerësuar koalicionin dhe duke shprehur besimin se në 6 mars përfaqësuesi i Shtëpisë së Lirisë do të rezultoi fitues. Në vitin 2011, Partia Demokratike ka qenë në aleancë përsëri në koalicion me Lëvizjen Socialiste për Integrim. Referuar Durrësit, ku ndryshon ajo fushat nga fushata e tanishme dhe më tej cilat janë pritshmëritë? Faleminderit. Aleanca është aleancë, funksionon shumë mirë sot dhe mendoj se qytetarët e Durrësit me datën 6 mars do të vendojnë, do të votojnë masivisht për ndryshimin. Në rast se ju analizoni histori 22 vjeçare të qeverisë socialiste, unë e konsideroj atë absolutisht një nga historitë më dramatike për këtë qytet në disa aspekte. Në rast se marrim pasuritë e këtij qyteti përveç brigjeve të tij, pasuria më e madhe, më e paçmuar në rrafshin material është trashëgimia e tij kulturore. Trashëgimi e cila bën krenar çdo qytet në planet. Pra, trashëgimia kulturore e Durrësit është një trashëgimi shumë e madhe, shumë e çmuar. Po sa po mbyllëm një tovolin, një troeshtë rumbullakt, dhe në fjalën time aty theksova një gjë që mbase dikujt mund t'i duket edhe teprim. Krahasova eksplozivin që talebant vendosen mbi statujat e Budës në Banjan me qëndrimet që janë mbajtur nga Edi Rama dhe Van Gjushdako ndaj monumenteve të kulturës në Durrës dhe në Tiranë. Unë nuk them se Teatri Kombëtar kishte vlerat e shekullore të statujave të Budës, po kishte vlerat jashtëzakonshme shpirtërore për shqiptarët. Dhe ata vendosin eksploziv, këta vendosin buldozier. Unë nuk them se Torre Durrësi kishte një, të themi, një baraz vlerë me shtatorët e Budës, sepse ato ishin dhe religjioze, një vlerë të madhe religjioze, të cilat Taliban të hodhen erë, por në mënyrë absolute, rënimi dhe zëvendësimi me velerën, nuk u bë, sigurisht atje u bë për qëllime fetare, po këtu u bë për qëllime xhepi, për ndërtu një struktur e cila shkon 10 milion euro dhe varrosi një trashëgimi të tërë. Unë theksova këto, por po të marrim aferën e portit. Ajo është afera korruptive më e madhe në Europë. Më e madhe në Europë. Ajo është 10 herë, minimumi 10 herë, minimumi, dhe po them minimumi, më e madhe
se sa afera e djegësave. Ju një gazetar, ju e njifti dusin, njifti portin, nuk ka sot në Shqipëri një njëri që mund të thot se kush po merë 800.000 metër katror tokë publike në Durrës. U tha se e ka Arabi, Arabi u zhduk, hyrin detë, nuk është ma. Tani kush është, së mund tjetë kush kur, përveç Edi Rams dhe ortakut të ti, si që doli nga ajo menageri simfonisë, kompanisë Arabit, Lul Brava. Pra, po ndodhin gjitha këto. Çfarë është kandidati, tani, më thoni ju mua, kandidatja Zonja Sako? Më fali, Zonja Sako ka dy vite që qeverisë Durrësin, në mënyrë identike një lloj si gjushi, i cili është balozi, të themi të vërtetën, i shkatrimit trashëgimisë kulturore, gjithçka me miratimin e Edi Rams. Zonja Sako është evidentuar nga ju, nga media, jo nga unë, si një zonjë e pa drejt në shpërndarjen e fondeve të tërmetit. Ju keni dhënë me dhjetra kronika qytetarësh, të cilë të rëgoni se si janë diskriminuar ata nga bashkia e Durrësit për bindjet politike apo për pamundësinë për të paguar. A shua po jo? Kjo zonjë, më falni, ka dhënë në aferën e djegësave. Kjo është e djegur në aferën e djegësave. Ka dhënë 10 milion euro nga taksat e dursakve. Prisht, i ka dhënë, u thirrë në komision për të dhënë shpjegime. Cili ishte shpjegimi i saj, më thoni mua? Shpjegimi i saj ishte, më vje keq që e them, por ishte arroganca, u ngrit dhe braktisi seancën. Nuk mund ta bënte ajo atë. Je dëshmitare në komision parlamentar. Atë që mund të bësh në komision, mund të thuash që unë nuk përgjigjem. Por jo ti kish me arrogancë të fysh parlamentin dhe qytetarët. Qytetarët dursak prisin që ajo të shpjegonte. Pse ka dhënë 10 milionë? Pse ka dhënë para dy javësh 200.000 euro Klodian Zotës? Pse paguën? Pse paguën 40 euro për tonë plerash dhe nuk kërkon të lëndfilën e Gjipalajt? Ja ku është lëndfilën i Bushatit? 10 milion, më fani, 10 euro për tonë. Pra, Zonja Sako, duket se nuk ishte përgjigje për këto pyetje. Se në qofë se ajo do kishte përgjigje, ajo nuk mund, askush bëri akt gjestin e saj, ju e patë, besoj. Asë njëri, të gjithë, edhe Edi Rama. Ndeti aty, në kompleksin e fajt, u faktue që ka shke ligjet e tjertjer, por, pat një moment që tha nuk përgjigjem, kur u gozhdua, por nuk iku. Kurse ajo, profin kam dhe iku. U ka bosh përgjigjet ajo, qytetarëve Durrësit ja u ka bosh përgjigjet ajo. Në qofë se është qeveritare e tyre, dhe në qofë se kërkon votën për qeveritare. Pasta ajo ka i gjatë të të mëshme. Këtu në kam një shkresë, kujtova se e kisha në iPad. Kjo shkres është me firmen kryetari grupit inspektimit. Firma është
Zonja Sako, kryetare, ja ku e keni. Dhe çfarë thot shkresa për hotelin e Ministrisë Brendshme? Shkresa thot, hoteli nuk ka ndryshime strukturore, nuk ka dëmtime strukturore nga tërmeti shtatorit. Mbi këtë bazë, jo nuk e kam aty, kam vetëm këtu pranë. Mbi këtë bazë, është shkresa tjetër e Plaurën Ndrecajt, i cili dërgon aty 120 kursant. Zoti shpëtoi ata. Unë nuk kam asnjë simpati për Plaurën Ndrecajt, e kuptoni vetë ju. Por nuk mund të them se ai u bazuar në këtë ekspertizë. Gjë të cilën nuk e firmosi si kryetaria e bashkisë që ishte atko. U bashkuan në këtë ekspertizë. Plaurën Ndreca, ja ku është shkresa tjetër e ti, ja ku e keni emrin, dërgon në hotel 120 kursant. Ata, për fatin e tyre, janë sot gjallë, kurse një oficer i lartë, që strehoj aty, ju e dini që mbetin rënojat e godinës për të cilën zonja Sako tha, se nuk ka ndryshime strukturore nga dëmtime strukturore. Tani, më thoni ju mua, ku është vendi i saj? A është të pakte në gjukat për të fajsue, ka apo s'ka përgjegjësi për këtë firmë? Në një kohë kur, shoqja kryetaria që bënte auditin, jo tha, nuk firmosu këte, nuk e pranojnë këte. Pra, a mund të paraqitet një kandidaturë kaq komplekse me gjitha këto probleme? Ky është akt cinik para shqiptarëve, Jedi Rams, i cili nuk pyet, sepse për te vota nuk ka rëndësi, vullneti qytetarëve nuk ka rëndësi. Ndaj dhe është Ardian Muka, kandidati më i preferuar, më përfaqësues për qytetarët e Durrësit dhe banorët e rrethit të Durrësit. Kandidati tjetër, ju e dini vetë, është Luan Monopoli. Nuk është Luan Hotej, është Monopoli. Opozitar me monopol të dhuruar nga qeveria. Po atëherë, a nuk luftuam ne 6 vite na keni gjuar një 600 herë në rikull Vilma Nushin për monopolin e check-upit? Po, dhe dalim ne tani në opozit me monopol një lojë si ajo. Monopol është i paligjshëm, qofti Vilma Nushit, qofti Luan Hotit. Dhe për më tepër, Luan Hoti tani përgatit dokumenta që të marrë, tani marrë dhe njëherë, se ka marrë në kulmin e marrëveshjes Rama Basha në 2017, tani marrë dhe njëherë monopolin. Në qofë se qytetarët nuk mund të gënjehen, nuk mund të mashtrohen, nuk votojnë monopole, kurse si, sepse monopolet janë të gjitha në kurrizë të qytetarëve, janë grabitje qytetarëve,